Në datën 2 shkurt kam depozituar një kërkesë për një seancë pyetje-përgjigje me ministren e Arsimit. Sot është data 19 shkurt. Javën tjetër është Java e Gjelbër. Ndërkohë që javën tjetër bëhen më shumë sesa 4 javë nga kërkesa për një seancë pyetje-përgjigje me ministren e Arsimit. Në fakt, shoh që ministrja e Arsimit është këtu dhe po kuptoj që ky është problem i Parlamentit, jo i ministres që është këtu. Çështja për të cilën unë interesohem ka të bëjë me hapjen e shkollës “11 Janari” apo “Edith Durham”, si e quajnë, e cila ka mbaruar që në datën 1 tetor dhe sot që jemi në datën 19 shkurt nuk është hapur ende. Tani, këtu në këtë sallë shpërdorohet koha për çështje që nuk janë fare në rendin e ditës javë për javë dhe për çështje që kanë të bëjnë me një instrument shumë të rëndësishëm kontrolli të Parlamentit mbi qeverinë, këtu koha është me racion. Tani, interpelancat, seancat e pyetjeve, që rregullohen nga Rregullorja apo kërkesat për informacion nuk mund të jenë me racion dhe kanë kohën e tyre kur bëhen. Po ju them, kam kërkuar në datën 2 shkurt. Afati maksimal që jep Rregullorja është 3 javë për njërën nga modelet e seancës së pyetjeve. Ndërkohë që atje matanë janë 850 nxënës minimalisht, që shkojnë turni i dytë, 1700 gjyshër, një herë njëri, një herë tjetri, që çojnë fëmijët atje në shkollë, turni i dytë, 1700 prindër kur s'ka gjyshër, që duhet të rregullojnë të gjithë agjendën e tyre dhe veçanërisht punën e tyre për të marrë një përgjigje se kur hapet shkolla “11 Janari”, që, po e përsëris, ka mbaruar në datën 1 tetor. Dhe në këtë kuptim, tani unë kam bërë një tjetër seancë, kërkesë për një tjetër seancë pyetje-përgjigje, siç kam bërë një tjetër kërkesë për interpelancë dhe që normalisht mbivendosen me njëra-tjetrën dhe dalin jashtë afateve procedurale. Kjo e para. Dhe po e përsëris: nuk janë me racion. Instrumenti parlamentar i kontrollit parlamentar nuk mund të përdoret me racion. E dyta që kam, dhe kjo është e përsëritur, kam një seri kërkesash për marrje informacioni. Një pjesë jua kam bërë edhe juve tani për dijeni, për t'ju thënë që pasi është tejkaluar e ezauruar çdolloj afati me Drejtorinë e Tatimeve dhe me institucione të tjera, AKU-ja, ISUV-i e të tjera me radhë, tani do të shkojmë drejt kallëzimit penal për të marrë një informacion që është legjitim dhe që nuk përbën absolutisht të dhënë konfidenciale. Dhe nëse është, përgjegjësia për konfidencialitetin është imja. Ta përfundojë fjalën, të lutem! Pra, është imja si deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë që nuk kam kërkuar asgjë përveçse një liste me emrat e kompanive që janë kontrolluar në kuadër të sigurisë ushqimore apo të operacionit kundër informalitetit. Konfidenciale! Faleminderit! Tani, lidhur me çështjen e parë, është e vërtetë që jemi në kufijtë e afatit për përgjigjen e pyetjeve. Është parashikuar në seancën e radhës, pra... Jo, dakord. Është parashikuar në seancën e radhës. Ju siguroj që nuk është çështje Kuvendi, Kuvendi është gati, por është çështje edhe e kohës së nevojshme të ministres për të mbledhur informacionin, në rastin tuaj nga bashkitë respektive e të tjera. Pra, duke respektuar edhe agjendën e Kuvendit, edhe të ministres, ka pasur dy interpelanca me Ministrinë e Arsimit, ju kujtoj, ndaj është kërkuar koha e nevojshme për t'u përgatitur me seriozitet në përgjigje të pyetjeve tuaja. Ju siguroj se në seancën e radhës do të rezervojmë patjetër, në detyrim të Rregullores, kohën për pyetje-përgjigjet me ministren e Arsimit. Sa i përket çështjes tjetër, besoj se duhet të jetë edhe pjesë e punës së monitorimit të punës së institucioneve përgjigjja ndaj kërkesës për informacion. Bashkohem plotësisht me ju edhe këtu, tani jemi edhe në publik, pra po e bëj edhe si adresë publike ndaj të gjitha institucioneve: duhet të respektojnë ligjin për transparencë dhe dhënie informacioni, jo për deputetët po e po, por edhe për çdo qytetar, sipas ligjit. Gjithsesi, komisionet respektive ta kenë pjesë, besoj, të agjendës së tyre të. të monitorimit të punës së institucioneve. Zoti Erald Kapri për procedurë. Ju lutem, qëndroni te procedura. Po, faleminderit shumë, zoti Kryetar! Kam dy çështje për të ngritur këtu në Parlament. Deklaratat e përfaqësuesve të mazhorancës nuk janë asgjë më shumë dhe asgjë më pak sesa vrasja e Republikës. Republika jonë parlamentare do të dalë te procedura, po të lutem shumë tani. Jo, Tek unë e gjete që kjo do të dalë te procedura, kjo është fyerje inteligjence. Do të dalë te procedura dhe në fund fare mbyllet fjalimi politik. Ju lutem, keni gjë për procedurë? Urdhëro! Në qoftë se doni fiks për procedurë, unë ende nuk e kuptoj si ka mundësi që gënjeni kaq hapur, u bënë më shumë se 2 muaj që thoni do e mbledhim sot, do e mbledhim nesër Këshillin e Mandateve dhe nuk e mblidhni. Sot ka dalë një justifikim i ri ku thoni që do presim zbardhjen e vendimit të Gjykatës Kushtetuese. Tani thuajeni hapur, do e marrim koston politike, të lutem. S'jam i detyruar t'ju përgjigjem këtu, por Okej, s'e kam mbaruar fjalën, të lutem shumë, s'e kam mbaruar fjalën. Data 23, ora 10:00 është mbledhja e Këshillit të Mandateve. Edhe një herë datën, të lutem, zoti kryetar. Kështu që të lutem tani, nuk edhe një herë datën, të lutem. Nuk është pjesë e procedurës së mbledhjes së sotme. Gjithsesi, për transparencë ju informova, meqenëse nuk e keni ndjekur politikën e ditës. Faleminderit! Fjalën e ka zoti Agron Shehaj. Zoti Agron Shehaj. Zoti Kryetar, ju kemi drejtuar një kërkesë në lidhje me dosjen e SPAK-ut të Belinda Ballukut, e cila duhet t'ju shkojë çdo deputeti që të vihet në kushtet për të votuar heqjen e imunitetit. Dhe akoma nuk na keni kthyer një përgjigje. E para kjo. Minimalisht, zoti Kryetar, një përgjigje. Po, jo. Dua, s'dua. Se kështu ka vajtur kjo punë. Është gjithçka në dorë, në dorën tuaj, ju nuk pyesni as për rregullore, as për ligje, bëni çfarë ju do qefi. Tani, përveç kësaj, nga ana tjetër, zoti Kryetar, ka një deklaratë të Bashkimit Evropian, ku thotë shprehimisht, po lexoj deklaratën: "Siç kemi deklaruar më parë, është përgjegjësi e Kuvendit të Shqipërisë të trajtojë pa vonesë kërkesat për heqjen e imunitetit të anëtarëve të tij." Vonesa në lidhje me votimin mbi heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut, mbi kërkesën për arrestim të Belinda Ballukut, është e papranueshme. Po mbroni të korruptuarit. Gjithë interpretimi dhe tallja, do thosha, doli Taulant Balla tani dhe tha, nuk është, tha, kërkesë për heqje imuniteti për arrestimin e Belinda Ballukut. Jo, tha, është leje autorizimi për masë sigurie. Si doni, ç'është kjo punë, si gënjeni njerëzit në çfarë mënyre? Është kërkesë për arrestim, Taulant. Duan t'i vënë prangat. Shqip. Tani, ju pëlqen, s'ju pëlqen, kjo është. Ju quajeni masë sigurie, ju quajeni leje, bëjeni si të doni. Ka një kërkesë nga SPAK-u për arrestimin e Belinda Ballukut, zoti kryetar. Po humbisni kohën kot, duhet sa më shpejt që ky kuvend të marrë një vendim dhe para se të marrë vendimin, duhen që të gjithë deputetët të kenë dosjen që SPAK-u ka sjellë në kuvend në mënyrë që deputetët të vihen në dijeni me provat që SPAK-u ka mbledhur. Është shumë e thjeshtë. Faleminderit. Zoti Shehaj, do të merrni përgjigjen me shkrim, por gjithsesi përsëri po dalim nga rendi i ditës, sepse kjo nuk është një seancë pyetje-përgjigje me kryetarin e Kuvendit, por po ju them edhe një herë, ka një urdhër të prokurorit të posaçëm për ruajtjen e sekretit hetimor. Çdo deputet antar i Këshillit të Mandateve dhe Imuniteteve që ka kërkuar të njihet me materialet, ka firmosur një deklaratë para prokurorit për ruajtjen e sekretit hetimor. Në këto kushte nuk është e mundur që dhe nuk është e lejuar, madje është urdhëruar që materialet të mos publikohen dhe të mos shpërndahen. Nëse e doni me shkrim, keni drejtë formalisht ta pretendoni me shkrim, do ta merrni përgjigjen. Askush nuk mund ta marrë dot, madje asnjë anëtar i Këshillit të Mandateve, nëse nuk ka firmosur deklaratën për ruajtjen e sekretit hetimor para prokurorit. Shumë faleminderit!